Prej 2 javësh ka nisur monitorimin nga ajri për të lokalizuar parcelat me kanabis në zona e terrene malore. Janë këto pamjet e patrullimit, ku këtë vit, Guardia di Finanza nuk ka sjell avion për monitorim, por helikopter të pajisur me teknologjinë e fundit të kamerave. Report Televizion mëson se kanë qenë 3 parcelat të dyshuara në kufi me Malin e Zi, Malsin e Kuksit dhe Tropojës. Pas lokalizimit nga ajri, kontrolli fizik në teren ka zbuluar se ato nuk ishin të mbjellura. Gledis Nano, kreu i policisë së shtetit, i pranishëm në këtë patrullim monitorues, tha se do të ketë zero tolerancë ndaj kultivimit të kanabisit. Kolegët e Guardia di Finanza, si ekipazhi i helikopterit, ashtu dhe kolegët e tjerë që monitorojnë nga qendra e kontrollit të gjitha fluturimet dhe vendodhjet e vendeve të dyshuara si pjesë e kultivimit të kanabisit, janë një skuadër profesionistësh dhe për këtë unë falenderoj kolegët e Interforce, drejtorin e përgjithshëm të policisë italiane dhe Ministrinë e Brendshme italiane, e cila na ka ofruar këtë mundësi për të lokalizuar me teknologji më të fundit që mjeti fluturues helikopteri që ne kemi pas shpine mban me vete. Ju siguroj që policia shtetit është vendosur me tolerancë zero kundër fenomenit apo problematikës të kultivimit të kanabisit dhe do të vazhdojmë siç e kemi nisur këtë vit pak më herët nga vitet e kaluara. Ndërsa kreu i Guardia di Finanza premtoi angazhim maksimal të stafit të tij në periudhën monitoruese. Ovviamente assicuriamo il massimo impegno per lo svolgimento di questa importantissima attività. Guardia di Finanza monitoron prej vitesh territorin shqiptar, ndërsa shumë parcela të lokalizuara prej tyre janë asgjësuar më pas nga policia në terren. Ditët në vijim, monitorime do të shtrihen në zonën juglindore të vendit dhe në Shqipërinë e Mesme.